keni blerë librat e shkollës akoma? Ja. Në çfarë klase je? Në klasën 8. Ku bëni shkollën? Tek Maria Kaçulini. Në çfarë shkolli? Në këmbë. Sa orë ecën për të shkuar tek shkolla Maria Kaçulini? Gjysore. Pa, gjysore për të shkuar dhe gjysore për të kthyer. Pa. Prindet nuk kanë mundësi të blejnë libra dhe pajisje të shkollës? Ja. Pra nuk kanë mundësi ekonomike. A ju pengon në fuka, keni shkruar me vones në shkollë? Po, po. Për vonesa? Po, shumë. Sa fëmi keni? 5. 5.000. Sa është i madhi, në çfarë klase? I madhi është 14 vjeç. Është në klasë 8. Të gjithë janë në shkollë? Të gjithë janë në shkollë. I ke pajisur me libra nëse fillo shkolla? Ja, as me libra, as me fletore, as me strelapsat, as me asnjë gjë. As me kështu mathje, me të veshme, as një gjë si kom as të fëmijëve. Po rri punon më shumë, se unë jam pa punë. U rri në shtëpi, kujdeset bëri për fëmijë, sa më hongër, në çabuk. Me paguaj drita ujë, me paguaj qiron, nuk na del mësia me paguajt. Shumë e vështirë. Një gjysore banë me shkojnë në shkollë edhe me anë shtëpi. Shkojnë në kamë. E ka një qikë larkë, ke Maria Kërqelimit, në Dorës. Po në kamë shkojnë, e në kamë vinë. Nuk kemi mundësi. Nuk kemi mundësi, se me shu, jam e fugon, jam e tërban, me atë busë. Nuk kemi mundësi. A t'u apë me hangër fëmive, a t'u apë shkëllohë fëmive.